Në lagjen 13 të plazhit të Durrësit, mbrapa shkollës Bajram Curi, ka vite dashmë që në këtë rrugë ku përdit kalojnë banorët nuk është vënë dorë në përmirësimin e saj. Edhe pse premtimet kanë qenë të shpeshta, sidomos në fushatat elektorale, ende kjo rrugë vazhdon të mbëjtet e njajtë. Shiu tashmë ka ditë që ka filluar, kanalizimet nuk funksionojnë dhe për këtë arsye gropat janë të mbushura plot e përplot me ujë, duke sjellë kështu vështirësi në kalimin e banorëve, të cilët janë të detyruar të shkelin gjatë gjithë kohës në këto kushte. Kjo ka mbi 70 vjet që është në këtë gjendje. Kemi bërë kështu disa herë. Kanë thënë edhe do bëjmë sot, do bëjmë nesër. Edhe i takim që po para zgjedhjeve në hen, sa për 2 muaj të varoj. Asë kanë më mbi më fare. Unë kam shpinë këtu. Jetoj mes me shkollave, më thon drejtën. Mes me shkollave. S'ka më skandaloz në hen. Është gati bars në nivelin e ditit, përmban ujë shumë. Dhe bëhet e pakalueshme. Dhe do t'i bish në rrugën kryesore që të shkosh diku. Gjatë kohës kur bie shi bëhet problematik për kalimtarët si... Në përgjithësi po. Faleminderit. Sikur mos të mjaftonte vetëm kjo, në anë të kësaj rruge gjendet një kanal i hapur i cili mbledh ujrat e zeza dhe është i mbushur me plera. Ky kanal e ka kthyer këtë zonë në një ambient habitat kafshësh parazitare që mund të shpinë edhe sëmundje infektive të ndryshme.